U rikthyem përsëri në studio live me këtë transmetim të drejtë për drejtë. Në këtë pjesë do flasim për ekonomi, por fillimisht dua t'ju njoh me disa nga titujt me lajmet më të rëndësishme të ditës. Lidhet evropian, kryediplomati Josep Borrell, kryeministri i Hollandës Mark Rutte i Hungarisë, kryeministri i Austrisë Nehammer dhe presidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic kanë folur për Report TV mbi zhvillimet e samitit TBS që mbajt një ditë më parë në Tiranë. Kryeministri u ka propozuar miqve në samitin në Tiranë të mendojnë për një projekt për rilindjen e kontinentit të vjetër. Në seancën e mbyllur ai ka thënë se ky plan të jetë i dukshëm për qytetarët të gjitha kombeve përfshirë edhe ata të Rusisë. Gendi Ibrahimi, ish kryetari KLP-s, është gjyqtari më i ri gjykatës kushtetuese. Presidenti Bajram Begaj ka dekretuar emërimin e Ibrahimit në kushtetuese këtë të mërkur duke e bërë kështu trupën e institucionit më të rëndësishme në vend me 9 antarë. 31-vjeçari Gert Sheu, që goditi me grusht Sali Berishën dhe u arrestua në spitalin e traumës, do të hetohet për 2 vepra penale, goditje për shkak të detyrës dhe plagosje lehtë me dashje. Gjermania arrestoi 25 anëtarë dhe mbështetës të një grupi të ekstremit të djathtë që po përgatiste një përmbysje të dhunshme të shtetit për të vendosur si udhëheqës kombëtar një princ që kishte kërkuar mbështetje nga Rusia. Presidente e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen u zgjodh gruaja më e fuqishme në botë nga revista prestigjioze amerikane Forbes për vitin 2022. Udhëheqja e saj gjatë pandemisë 2019 dhe luftës në Ukrainë ishte arsyeja kryesore e përzgjedhjes. Instrumentet muzikore nga pipsat, qyria, thurlet, lahuta e deri tek dajret dhe daullet vinë për herë të parë në ekspozitën Tinguj të Heshtur, e cila synon të risjellin në kujtesë tingujt e prodhuar prej tyre.